Përshëndetje, vazhdoj mësimin e radhës për sot. Lënda gjush shqipe. Tema, pylli qan për sërkadhen, dritora agolli. Klasa e 6. Rezultatet e të nxënit të kompetencave si pas temës mësimore janë. 1. Nxënësi në fund të orës, lexon rrjeshëm dhe me shpresi poezin. 2. U përgjigjet pyetjeve që kanë lidhje me të kuptuarit e poezis. 3. Shprendjeja dhe përjetimet e ti pas leximit të poezis. 4. Përcakton mesazhin e poezis. 5. Analizon gjuhën e fikurshme që përdor autori në poezi. Dhe 6. Dallon simbolikën që përdor në poezi. Situata e të nxënit, dashuria për kafshët. Fjalët kyçe janë. Sorkade, pyll, z, qar, rënkojnë, drurët, lot. Shtroj paranzësve pyetjen, si duhet të sillet njeriu me kafshët? Kërkoj nga ju të dashur nxënës të jepni përgjigjen e pyetjes në forma të ndryshme. Lind pyetja, si? Me një strofë, me 2-3 fjali, me një vizatim, etj. Kaloj pastaj te prezantimi i poezis. Prezantoj titullin e poezis Pylli i qan për sërkadhen dhe autorin e saj Dritora Agolli. Pak të dhëna për jetën dhe veprën e Dritora Agollit. Dritora Agolli është shkrimtar publicist, veprimtar shoqëror, anëtar i Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, lindi në Menkulas të Devollit, më 1931. Dritora Agolli është një nga figurat qendrore të letërsisë shqipe. Veprat e tij kryesore janë: Shkëlqimi dhe rënja e shokut Zylo, Komisari Memo, Trandafil në got, Arka e djallit, Në rrugë dola, Lypësi i kohës, Pelegrini i vonuar etj. Ju udhëzoj të lexoni në mënyrë shprese poezinë që ta kuptoni atë. Kalojmë te pyetja e parë. Kërkoj që të formoni nga një fjali përmbledhëse për çdo strofë. Për shembull, strofa e parë. Fjalitë përmbledhëse janë: Sorkaden në një mbrëmje e zuri në çark. Dhe fjalia e dytë, Pylli kërkonte sorkaden me mall dhe dhëmbje. Kalojmë te strofa e dytë. Fjalia është: Dita zbardhi dhe hëna u shua. Fjalia e dytë: Drurët rënkonin dhe pylli qante. Ju krijoni fjali të tjera sipas dëshirës. Kalojmë te pyetja e dytë. Lind pyetja. Çfarë ndjeni për sorkadhen? Pse? Përgjigjen e dua me shkrim në fletoren e klasës. Pastaj ju ftoj nxënës të dashur që të formuloni mesazhin e poezisë. Për shembull, kafshët duhen lënë të jetojnë në mjedisin e tyre. Ose tjetër, njerëzit nuk duhet t'i vrasin kafshët, por duhet të kujdesen për to. Kalojmë te gjuha dhe stili. Ju pyes nxënës të dashur, a ju pëlqen titulli i kësaj poezie? Dhe pse? A qan me të vërtet pylli? Po kush qan? Pse poeti u aveshët dhimbjen sendeve? Përgjigjet janë: Për ta bërë më të prekshme vdekjen e sorkadhes, për të treguar se sorkadhja duhet të vazhdon të jetën e saj në pyll e qetë. Ju mund të jepni edhe mendimin tuaj. Dua të zëvëndësoni shprehjet në tekst me shprehje që kanë të njëjtë kuptim. Për shembull, rënkonte zemra e poetit dhe ishin lotët e poetit. Sorkadhja në këtë poezi simbolizon të mirën dhe të bukurën. Të mirën sepse sorkadhja është një kafshë paqësore. Ushqehet me barë, pra nuk është grabitqare. Etj. Është e bukur, sepse simbolizon trupi i saj
është elegant. Syt i ka shprehës, ngjyrën e lëkurës e ka të butë, etj. Kështu do të veproni edhe me të gjitha alternativat e tjera që keni në tekst. Kalojmë të detyra e shtëpisë, e cila kërkon që të mësoni përmendësh poezinë dhe ta recitoni bukur atë. Tjetër, do të sillni foto, pamje, vidje, etj. Të kafshës suaj të preferuar dhe nëse e keni në shtëpi, përshkruani marrëdhënien që keni me të. Faleminderit për vëmendjen tuaj.